Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin informativ të orës 23 në televizionin publik të Kosovës. Ju sjellim në vazhdim zhvillimet kryesore të ditës. Gjykata speciale e Hagës ka marrë vendim që të refuzohet kërkesa e ish-presidentit të Kosovës Hashim Thaçit që ky i fundit të mbrohet në liri. Gjyqtari francez i procedurës paraprake ka injoruar garancinë e ofruar nga dy shtete për lirimin nga paraburgimi të ish-presidentit. Në vendimin e tij të specifikuar, gjyqtari Giu ka urdhëruar mbrojtjen e Thaçit që parashtresat në lidhje me rishikimin tjetër të paraburgimit i dërgoj deri më 31 gusht. Para prakisht, avokati ish presidenti Thaçi, Gjorgji Koe, ka dërguar në gjykat parashtresat e ti për lirimin nga paraburgimit të ish presidentit. Në këto parashtresa, Koe përveç kunder argumentimit të fakteve të prezentuara nga prokuroria, jep detaje edhe për garancit e ofruara për lirimin nga paraburgimit të Thaçit. Gjyqtari procedurës paraprake në speciale Nicolas Giu ka vendosur në lidhje me ankesat e avokatëve të krerëve të UÇK-s, të cilët muaj më parë sfiduan juridiksionin e dhomave të specializuara. Një pjesë e mocioneve të mbrojtjes të cilët gjetën vërejtje në aktakuzën e prokurorisë janë pranuar pjesërisht. Gjyqtari ka obliguar prokurorin që ta përmirësoj aktakuzën deri më 3 shtator në 9 nene të saj, në të cilat avokatët kishin pasur vërejtje. Gjyqtari ka refuzuar ankesat për juridiksionin e specialës për të gjykuar krerët e UÇK-s pasi avokatët pretenduan se gjykata ka dalë jashtë raportit të Dik Martit. Një tjetër vendim e ka marrë gjyqtari ku ka aprovuar ankesën e mbrojtjes së Kadri Veselit në lidhje me termin ndërmarrje përbashkët kriminale që etiketohej UÇK-ja, duke obliguar prokurorin ta përmirësoj aktakuzën në këtë pikë. Në Tokyo janë hapur lojrat olimpike 2020 nga sportistët nga Kosova me flamuj parakaluan në ceremoninë zyrtare të hapjes së lojrave olimpike në mesin e shteteve pjesëmarrëse. Presidenti Avjosa Osmani, krahas shumë liderëve të tjerë botror, ishte e pranishme në hapjen e lojrave olimpike. Ajo ka përgëzuar sportistët kosovar duke uruar që secili nga ta të triumfojnë në disiplinat përkatëse sportive. Osmani tha se është ndere krenarita shoh parakalimin e 11 sportistëve të Republikës së Kosovës. Kjo është hera e dytë që Kosova merr pjesë në lojrat olimpike. Në 2016 debutoi me medaljen e artë olimpike të Majlinda Kelmendit. Ndjekim një përmbledhje të lojrave olimpike Tokyo. E para ceremonisë zyrtare së bashku me lider të tjerë botëror, presidenti Osmani është pritur nga perandori i Japonisë Naruhito. Ajo falenderoi perandorin për mikpritjen duke i uruar popullit japonez prosperitet dhe shëndet. Presidenti Osmani pati një bisedë të shkurtër edhe me presidentin francez Emmanuel Macron, zonjën e parë të SHBA-ve Jill Biden, si dhe me përfaqësues të tjerë nga disa vende të botës. Osmani është pritur në një takim edhe nga ministri jashtëm i Japonisë, Toshimitsu Motegi, të cilit i ka shprehur mirënjohje dhe falënderim për mbështetjen që ky shtet i ka dhënë Kosovës në vazhdimsi. Në këtë takim, presidentja kosovare ka shprehur gatishmërinë e thellimit të raporteve me Japoninë. Gjatë kohës sa po mbahen lojrat olimpike në Tokyo, në Prishtinë, Komiteti Olimpik i Kosovës hapi festivalin në të cilin promovohen sportet me të cilat përfaqësohet Kosova, si dhe sportet të reja olimpike të cilat janë formuar së fundmi në vendin tonë. Ç'është ajo? Këto ushtrime po i bëjnë pak më ndryshe se në ditë të tjera. Shumë të rinj sportist sot në sheshin Skënderbeu në Prishtinë kanë marrë pjesë në festivalin e organizuar nga Komiteti Olimpik i Kosovës, ku këtë ditë fillojnë edhe lojrat olimpike Tokyo 2020 në Japoni. Nën kryetari i komitetit, Eugen Saracini, tregon aktivitetet të cilat do të mbahen në kryeqytet. Ndjen jashtëzakonisht mirë që qindra atletë të rinj do të parakalojnë, respektivisht në këtë shesh do të ushtrojnë do të sportet e tyre, do t'i prezentojnë ato me karates, me judistëve, me bokserve e kështu me radhë. Ndërka që janë krijuar kushtet mira që çdo ditë për orës 9 deri në orën 12 dhe pas ditë për orës 6 deri në orën 9 të kemi aktivitete të ndryshme të cilat e pasqyrojnë këtë evenimentin të cilin po e organizojmë. Saracini tha se Kosova duhet të punoj më shumë që të përkrahen sportistët e vendit,
ndërsa për herë të parë në lojrat olimpike po marrin pjesë edhe karateistët kosovar. Pari, jam shumë e lumtur që sot për herë të parë edhe karateja është pjesë e lojrave olimpike, edhe shpresoj që edhe unë një ditë do të jem udhëhecse dhe përfaqësuese e klubit karatet. Po kam qenë më bosi Malinda, se Malinda është kampion olimpike dhe pse jam më bosi Malinda. Në këtë manifestim edhe fëmijët po e shijojnë fillimin e lojrave olimpike. Nga njerëz të sportit, politikës e fushave të tjera të shoqërisë u bë përurimi i shtatorës së ish legjendës së futbollit Fadil Vokri. Shtatorja u zbulua po në stadiumin që mban emrin e tij. Kryeministri Kurti tha se futbolli ka një shembull unik të përfaqësimit dinjitos. Kjo ceremonie e perurimit të shtatorës organizohet në ditëlindjen e 61 të legjendës së futbollit të Kosovës Fadil Vokri. Kryeministri i Kosovës tha se Kosova ka një model se si duhet të ngritet futbolli edhe ndërkombëtarisht. Futbolli dhe sportet e tjera që u zhvilluan gjatë viteve të 90-ta zën vend të madh në rrëfimin e popullit dhe të shtetit tonë. Andaj përkujtimet e tilla, më specifikisht shtatorja e Fadil Vokrit, shënon jo vetëm veprimtarinë e tij, mirëpo edhe sfidat dhe sakrificat që sporti kosovar ka kaluar për të qenë sot këtu. Përveç rezultateve të Fadilit si sportist, të cilat ne i mbajmë mend e i kujtojmë, e gjeneratat e reja të cilat nuk e njohin Fadilin duke shënuar gola, e njohin atë, por si edhe gjithë ne tjerët, si iniciues dhe fitues të betejave të Federatës së Futbollit Kosovës për pranim në UEFA dhe në FIFA. Fadil Vokri u kujtua me krenari edhe nga bashkëpunëtorët përfaqësuesit e Federatës së Futbollit dhe nga familja e tij. Fadil Vokri ishte mbreti i fushës së gjelbërt, siç e quajnë gjithë dhe siç e ka treguar veten në fushën e gjelbërt, por që Fadil Vokri ishte edhe pronari i tavolinës në shoqërinë e tij, sepse çdo kund ku ishte me çdo shoqëri, ai e tregonte veten si pronari asaj tavoline, sepse ka qenë ai cili për të gjithë ka qenë si një mbrell për të gjithë shokët e tij. Le të shërbej kjo për të ardhmen tonë, që për gjeneratat e reja të jetë një inspirim se me punë dhe angazhim vullnet mund të arrijë gjithçka. Ky stadium, kjo kombëtare, kjo federatë është një realitet i padiskutueshëm që u kriju fal këtij mentaliteti. Në fund të kësaj ceremonie, Federata e Futbollit të Kosovës në stadiumin Fadil Vokri ka organizuar një turne futbolli, ku morën pjesë futbollistët veteran të Lapit, Prishtinës, të Kombëtares së Kosovës dhe Kombëtares së Shqipërisë. Procesi i vaksinimit ka vazhduar sot me intensitet të shtuar, përveç liderëve institucional thirrje për vaksinim, po bëjnë edhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik. Sa i përket vaksinimit, edhe Ministri e Arsimit, Shkencës së Teknologjisë dhe Inovacionit, Arbrien Agafsi, ka thënë se deri në shtator të gjithë mësimdhënësit duhet të përfundojnë dy vaksinat kundër COVID-19. Mosha nga më të ndryshmet jam synë të premtës qendrës së vaksinimit në salën 1 tetori në kryeqytet. Qytetarët që po prisnin për të vaksinuar patën një apel për ata të cilët akoma nuk janë vaksinuar. Dy vëllezrit Vërshevsi thanë se mënyra më e mirë për të mundur përhapjen e virusit korona dhe varianteve tjera është vaksinimi. Unë kam marrë dozën e dytë AstraZeneca. Mendoj që është shumë më mirë më vaksinu se më rrezikue. Gjithsesi me u vakcinu edhe me i besu këty në vakcina. Ata që vakcinohen janë të mbrojtur, edhe kanë rrezikat më të vogla, edhe më shtrinë spital, më hospitalizu, po edhe me vdek, se pej pandemis vdiset, njerëzit do të mi kuptu ato. Me mundësinë e re për aplikim për persona mbi moshën 18 vjeç, vaksinimi ju mundësua edhe Ermira Klinakut. Dhe kom marë për shkak se edhe prindi kom doktora, edhe të e pa që të ata kanë diku mirë, atëherë kom vazhdu me marë edhe onë. Edhe apel jam për krejt qytetarët është që me marë më vaksinën, mësë më shtu numre për shkak se pomë që dje kena pas një rritje të rasteve. Ndërkohë, Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik i ka bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen dhe mos të lejojnë mbylljen e të gjithëve nga pakujdesia e disave. Në klinikën infektive, tani situata është më e qetë krahasuar me muaj më parë. Në këtë moment, ne kemi kapacitetet të mjaftueshme, sepse kemi oksigjenin të mjaftueshëm. Kemi sasi të pronarë në stok të mjaftueshme, dhe kemi në numër që më thonë të vogët të pacientëve, por në numër që kemi pacientëve.
Nga fillimi i pandemisë në Kosovë si pasojë e koronavirusit kanë vdekur mbi 2260 persona. Edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti u ka bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen. Përmes një postimi në Facebook, Kurti thotë se pas përpjekjeve të përbashkëta janë vetëm 126 raste aktive. Pandemia është vënë në kontroll dhe situata është përmirësuar dukshëm. Por tani rreziku është nga përhapja e variantit Delta të virusit. Për Ballti, mburoja për secilin prej nesh është vaksina, kurse për të gjithë së bashku, vaksinimi masiv, ka shkruar Kurti. Për vaksinimin masiv, sot kanë folur edhe imamët në përgjamit e Kosovës në ligjeratat e së premtës. Ata u kanë bërë thirrje qytetarëve që të vaksinohen, duke mbrojtur shëndetin personal, por njëkohësisht edhe të komunitetit. Po e thërët e zanin për të falur namazin e gjumas. Këtë ritual besimtarët muslimane kryin çdo të premt. Në xhamia ata dëgjojnë ligjeratat ndryshme. Por këtë premt atyre jo është bërë thirrje që të vaksinohen me vaksinën anti-Covid. Sigur se në xhamin e madhe në Prishtinë, edhe në xhami tjera në të gjithë republikën, teme ligjerimit ka qenë vaksinimi. Që ta rrëmë shëndetin me marje me vaksinës kundër Covidit, sepse është pjesë e besimit tonë, është pjesë e vendimit tonë, është pjesë e rrujtjes tonë, pa marë parasysh që shka arë si virus. Sidiu ka thënë se vetëm përmes vaksinimit mundësuat të ruajtja e shëndetit të gjithë se cilit. Për ta evituar këtë problem, ne si besimtarë musliman duhet të përgjigjemi këtyre pyetjeve. Pra 25.000 veta është kapaciteti i Kosovës që mund të vaksinohen në ditë sot. Kurse sot vaksinohen vetëm 12.500 njerëz, pra pa e përmbush obligimin tonë të cilin e kemi. Ata që tashmë janë vaksinuar, bëjnë apel që ta ndjekin shembullin e tyre. Skitori për e mërë. Se pas ashtu, në kam edhe më të uve me ase, atë në në që kërku është pa dalë. E kështu që duhet mi mërë që të kërse i vynë. E mu me më të më shkëve në mërë. Unë e për veti me djelle me këtë kom i mërë. Kretë kjo apel i imamve të gjamive në Tërë Kosovën ka ardhur pasi që shumë njerës po hezitojnë të vaksinohen me vaksina kundër COVID-19. Ministria Punëve të Jashtme Donika Gërvalla mori pjesë në diskutimin jo formal mes ministrave të jashtëm dhe për çështje evropiane të BE-së dhe vendeve të Ballkanit, që u mbajt në krajnë të Slovenisë. Tem bosht e këti samiti ishte çështja e tejkalimit të situatës me pandemin COVID-19. Ministria Gërvalla në këtë samit tha se Kosova është në rrugë të mbarë sa i përket çështjes së menaxhimit të pandemisë. Ajo theksoi ndihmën e jashtëzakonshme në këtë drejtim të BE-së, vendeve anëtare të saj, por edhe të vendeve jashtë BE-së si Norvegjia dhe Shqipëria. Gërvalla është ndalur tek ideja tregu të përbashkët rajonal si plan dhe strategji për bashkëpunimi rajonal dhe zgjidhje të konflikteve. Ajo i ka bërë thirrje BE-së që të ndërmerr hapat e nevojshëm për të ndaluar këtë proces para se të jetë vonë. Lidhja Demokratike e Kosovës ka mbajtur mbledhjen e kryesisë, me që rast ka zyrtarizuar edhe 10 kandidatët për kryetar të komunave. Në mbledhjen e mbajtur sot, kryesia LDK-s vendosi që Lutfi Aziri të jetë kandidat për kryetar të komunës e Gjilanit, Anton Quni për kryetar të Prizrenit, Ilir Ferati për kryetar të Istogut, Hyrje Dobrunaj për Deçan, Burim Krasniqi për Raovec, Besim Hoti për Klin, Bajrush Hoti për Malishev, Begjet Gjeladini për Dragash, Jeton Biçkaj për Kamenic dhe Rushdi Shehu kandidat për kryetar të komunës e Juniku. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka diskutuar mbi programin zgjedhor për zgjedhjet lokale të 17 tetorit për komunën e Prishtinës. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj tha se Daud Haradinaj ka dijen dhe intelektin për ta qeverisur Prishtinën si në aspektin intelektual, kombëtar e zhvillimor. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e udhëhequr nga ish kryeministri Ramush Haradinaj ka paraqitur programin qeverisës për Prishtinën. Haradinaj dha arsyet sepse Prishtina duhet t'ia jap besimin për udhëheqje të kryeqytetit vëllait të tij Daud Haradinaj. Daud Haradinaj, ka rënë, ka djen, prej familje që ka bërë emër jo vetëm në Kosovë, po edhe jashtë Kosovës, edhe jo vetëm brezin tim të Daudit.
dhe Dauti nuk është i krijuar prej Ramushit, as vetëm prej familjes, por është një traditë e gjatë angazhimit në të mirën kombëtare, që është edhe njerëzore, që është qytetare. Si Prishtina, që ka rroj të hershme, që i ka të shume, edhe kombëtare, edhe qytetare, po edhe bashkëtesës, e të respektit, e jetesës tolerancë, Dauti Albini pasu, jenë për kjo e rëndë, të respektit për tjetin, bashkëtesës, punës për bashkët. I pari Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradina, i tha se programi i tyre për kryeqytetin duhet të besohet nga qytetarët, duke theksuar se sa ishte kryeministër e bëri të mundshëm ligjin për kryeqytetin. Shikues të nderuar, këtu e përfundojmë edicionin e orës 23. Ju faleminderit që na ndoqët, natën e mirë.